Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Dardhat ulin yndyrnat në gjak, forcojnë kockat si dhe ndikmojnë në tretjen e ushqimit dhe luftojnë infeksionet. Ky frut I ëmbël përbën një burim të madh vitaminash dhe kriprash minerale. Dardha nuk përmban substanca që shkaktojnë alergji, ndaj rekomandohet si ushqim për foshnjat dhe për personat alergjik. Dardha konsiderohej në Europë si simboli shëndetit, fatit dhe shpresës, dhe ishte mjaft e njohur që në periudhën e romakëve të lashtë. Spontanisht, në fakt, do të vendosej dardha në çështjen e shëndetit krahas mollës dhe portokallit. Por ky frut ka edhe diçka të përbashkët me fasulen, pasi ka një përmbajtje shumë të dobishme për uljen e kolesterolit në gjak. Dhe si që shpjegon doktor Mary Ellen Kamar, kjo është diçka e rrallë tek frutat. Dardhat përmban një mineral shumë të domozoshëm për forcimin e kockave, duke ndihmuar kështu kundër osteoporozës që shkaktohet nga mungesa e këtij minerali. Ky mineral është I dobishëm gjithashtu edhe për trupin. Dardha para ngrënjes nuk duhet qëruar, pasi gjithë vitamina ndodhet në lëkurën e saj. Dardhat, në fakt, janë një frut shumë I pasur me fibra. Ushqimi I pasur me fibra ndihmon në parandalimin e fryrjes, ruajtjen e nivelit të shëndetshëm të kolesterolit, ndërsa fibrat janë të ndërlidhura edhe me rrezikun e reduktuar të kancerit të gjirit, sëmundjeve të zemrës dhe të diabetit të tipit 2. Dardhat janë burimi një vargu të tërë vitaminash. Për gratë shtatzën apo nënat që janë me fëmijë në gji, është e dobishme të dinë se dardhat përmbajnë acid folik. Se I përket mineraleve, dardhat përmbajnë kalcium, magnez, kalium, bakër dhe mangan. Vitamina C dhe bakri janë antioksidant, ndaj ngrënja dardhës bën mrekulli për imunitetin tuaj. Dardhat përmbajnë edhe mineralin bor, I cili duhet trupit për të absorbuar kalciumin. Ndaj, dardhat janë të lidhura me efektin pozitiv për sa I përket osteoporozës. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.